Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u drejtohet qytetarëve në këtë komunikim të përditshëm për t'u informuar mbi situatën epidemiologjike në vend, duke ju kujtuar rëndësinë që ka zbatimi i masave të distancimit fizik, vendosja e maskës dhe kujdesi për higjienën personale dhe atë kolektive. Në 24 orët e fundit janë kryer 835 testime dhe janë identifikuar 116 qytetarë të prekur nga virusi SARS-CoV-2. 150 qytetare kanë fituar betejën me virusin e rrezikshëm në 24 orët e fundit, duke e çuar në 5732 numrin që nga fillimi i epidemisë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon: 49 raste në Tiranë, 13 në Elbasan, 7 në Kukës, nga 5 raste në Shkodër, Kurbin, Kavaj, Vlorë, nga 4 raste në Durrës, Fierë, Has, nga 3 raste në Berat, Kamës, Gjirokastër, 2 në Kuqov, nga 1 rast në Kruj, Mirdit, Mat dhe Bulqis. Aktualisht, në Spitalin Infektiv dhe Shefqen Ndroqi, po trajtohen 189 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 20 në terapi intensive dhe 8 janë të intubuar. Ju informojmë se në 2 spitalet COVID janë gjithashtu duke marrë trajtim dhe shërbim të specializuar 32 qytetarë, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë negativizuar, por po vijojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, fatkeqësisht në 2 spitalet COVID nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 5 qytetarë nga Tirana: një 56 vjeçar, një 64 vjeçare, një 71 vjeçare, një 77 vjeçar dhe një 89 vjeçare. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u drejtohet me një thirrje secilit prej jush: tregojni kujdes me respektimin e rregullave. Përdoreni maskën kudo në ambientet e mbyllura, kur hyni në supermarket, dyqan, zyrë dhe në çdo ambient publik ku nuk mund të ruani distancën. Një thirrje veçanërisht për të rinj: të tregojnë kujdes sepse virusi nuk njeh moshë dhe nuk bën përzgjedhje. Bashkëpunimi juaj është vendimtar për të fituar luftën me virusin e rrezikshëm dhe për të frenuar përhapjen e tij. Kur dyshoni se jeni të prekur, duhet të qëndroni të izoluar dhe të telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Telefononi në linjën e gjelbër për falas 0800 20 20 për të kontaktuar mjekun e familjes apo për çdo informacion tjetër rreth COVID-19.